edhe probleme tjera, pra edhe dëmtime të ADN-s e tjere tjere, edhe po dhe përçarje sistemit endokrin. E dyta është shikerat, pra çdo produkt që ka nivele të larta të sheqerit. Sot 78% produkteve në supermarket kanë nivele të sheqerit, pra të shtuar, pra produktet që janë të procesuar, të ushqimit të procesuar. Për arsye edhe për të ruajtur, edhe për arsye të kostos ullës, edhe për arsye të varësisë, sepse sot vetë industria ushqimore prodhon për të krijuar një varësi tek njerëzit që të ketë patjetër një të ardhmë më të lartë. Atëherë problemet e sheqerit. E treta nga elementet mish i përpunuar. Pra çfarë vjen mish i procesuar dhe i përpunuar duhet hequr. Sipas organizatës botërore shëndetësisë është 18% kancerogjen. Sipas disa organizatave tjera është edhe më tepër kancerogjen se kaq. Ky është elementi i tretë. Elementi i katërt, kemi kujdes se pra me mish të përpunuar vetëm ndalojmë një sekond Altin, do të kuptojmë salcicet, po themi hamburger, prosciutto, salcicë, sallamra, sugjukra, çfarë janë këto elementë që quhet mish i përpunuar që ka kaluar me nitrate të larta, të cilën sjellin probleme dëmtimi të veshkave, sistemit kardiovaskular etj. Etj. Element tjetër janë gjithë këto elemente të pijeve energjike, që të mundohemi të reduktojmë sa më shumë të patatinave, të krekërsave, të kryesisht të miellit të bardhë, të bukës të bardhë, sepse buka e bardhë është një elementët që ne quajmë guri i vdekjes. Edhe për elementët e glifosfatit që ka, sepse ne dim shumë mirë që sot 96% të dritrave janë me OMG pothuajse, por edhe niveli glifosfatit i cili përdoret në sasi të këto dritra, por edhe elementi i pastrimit dhe purifikimit të cilit kanë disa element negativ brenda miellit bardhë. Edhe mos harojmë që është sjellje edhe problemet e glicemisë apo dhe dëmtimit, obezitetit, si ne dim shumë mirë që kemi probleme shumë sot në problemet e glutenit apo dhe të laktozës. Këto janë baza kryesore, pijet e lëngjet e me gaz ose pa gaz, pra të zbutura që duhen eliminuar. Këto janë elementet kryesorë, pra të parat. Pastaj gradualisht ne duhet të rregullojmë ushqimin në çfarë drejtimi. Një porcion arash në ditë duhet ta konsumojmë. Arore, ku flasim arore, bajame, lajti, ara, stika, çfarë kemi mundsi. Patjetër duhet të konsumojmë 3 deri 4 fruta në ditë dhe brenda mundësisht të kemi pak të dy nga këto të jenë me ngjyrë. Pra mos i kemi të zbet menun ton të konsumimit. Pra të kemi boronicën, po të kemi mundësi në këto kohë që ne kemi rushin e kuq, sepse është më efektiv, më shumë se sa 6 deri 8 herë më i mirë se sa rushi bardh, apo lakrën e kuqe më mirë se sa lakrë bardh, që është 7 herë më e fuqishme se lakrë bardh dhe më shëndetshme, apo qepën e kuqe, pra mundohemi të shkojmë tek ngjyrat e kuqe. Pra të konsumojmë 4 porcione fruta në ditë, të konsumojmë paktën një porcion me perime të fresa të papërpunuara në ditë, që mos eliminojmë pjesën kryesore të vlerave duke i zier dhe duke përpunuar. Po ashtu, të ushqimi shumë larg midis vakteve me njëri tjetrin. Le të konsumojmë kosin, le të reduktojmë pak bulmetin dhe mishin dhe po ashtu dhe peshkun, sepse dhe ato janë kanë disa nga problemet kryesore të shëndetit tonë, dhe të mundohemi, pra të shtojmë pak asidet yndyrore, pra ose më saktë të shtojmë pak vajin e ullirit në vend të elementeve tjerë, gjalpin në qoftë se do jetë i fshatit, patjetër, dhe në drejtimin e elementeve tjerë mund të shtojmë disa lëngje ndoshta në mëngjes, apo mund të shtojmë avokadon, mund të shtojmë bananën, mund të shtojmë ndoshta në një element si pas dëshirës apo frutat e thata që ne mund të konsumojmë. Që mund të them pra një dietë shumë të shkurtër që këto duhet të jenë pothuajse të përditshme. Okej, okay. Ndërkohë Altin, po ja afrohemi festave të fundvitit dhe dietë që konsumi në ato ditë rritet goxha. Çfarë do të sugjeroje për gjithë ata që na ndjekin? Unë nuk do sugjeroja, por do të thoja që kush është dhurata më e madhe që na ka dhënë krijuesi. Është shëndeti ynë. Dhe ne shëndetin ton shpesh e quajmë si gjë jo primare, teorikisht primare, por po të hymë në analizim, atëre ne nuk e kemi primare. Atëre të kemë një parasysh, shëndeti nuk thejet kolaj. Dhe është gjëja më e rëndësishme që një person duhet ketë. Nuk është më e rëndësishme një ditë feste, dy ditë feste, apo tre ditë feste. Ato përsëri do kalojnë. Por imaginoni që duke akumuluar gjithë kjo ushqim, ju i sillni një dëm shumë të madh trupit tuaj. Dhe jo vetëm kaq, por sasia e lartë e ushqimit do bëjë që në të ardhmen të shfaqen problematikat më të mëdha, jo vetëm të obezitetit, jo vetëm të problemeve të diabetit, jo vetëm problemet kardiovaskulare, sepse atë që ne e hedhim sot trupit tonë, do kthehet trupi joni sa ardhmes. Pra ushqimi nuk e jep me njëherë efektshmërinë, vetëm raste helmimi, e jep gradualisht, por ka një gjë, në momentin që jemi futur brenda
mikroskopit e një sëmundje, pra në qoftë se trupi jon do filloj të ketë nivellet e stresit dhe problematikat e sëmundjes, që do zënë trupin ton, nuk e komandojmë më në trupin ton. Janë viruset, janë bakteret, janë patologjen të ndryshme që na komandojnë ne. Dhe duke na komanduar ne, pa tjetër do na çojnë në një rrugë të gabuar, që pastaj kur të pendohemi ose të mendohemi që të kemi pas, mund të jetë e vështirë, ndoshta mund të kemi humbur dhe jetën. Ndërkohë, ushqimet e tradicionale mund të jenë sallata ruse, përsheshi, që duken jo shumë të shëndetshme, por që mbeten tradicionale. Ju do të ishit për përjashtimin total të tyre? Jo, unë nuk jam për përjashtim të azje totale. Varet se si ushqiet, as një hamburger në jetën tënde ose her pasere nuk do të sjellë vdekjen. As një copë brokoli nuk do të sjellë shërimin. Problemi është që ne kur flasim që kjo mos kthehet në të kthehet në rutinë. Në qoftë se juve konsumoni gjatë gjithë jetës ose gjatë gjithë vitit ushqeni mirë, shëndetshëm dhe një balancim pra edhe të ushqimit, pa përjashtuar shumë element, por duke eliminuar gjërat më të dëmshme, atëre për një ditë, për dy ditë, për tre ditë, ndoshta nuk ka ndonjë problem. E mira është që të ruhemi. Kryesori është që të ushqemi ngadalë, që ta përtypim mirë ushqimin, të konsumojmë pak, mos konsumojmë shumë dhe mos e mbingopim veten. Duhet kemi një raport 7-9 ose 10 orë largimit ushqimit nga ushqimi. Kjo është më e mira. Ose të paktën pas këtyre ditëve le të bëjmë disa ditë agjërim. Duke bërë agjërim, atëherë ne do bëjmë dhe një detoksifikim, do lehtësojmë dhe trupin tonë, do lehtësojmë dhe organet tona. Pra atë që e njohim si fasting apo jo? Po si fasting, po mund bëjmë edhe një agjërim, edhe para dhe pas. Pra mund bëjmë gjë të tillë. Ndërkohë, dhe një pyetje të fundit. Si do t'i sugjeroje, po themi, vaktet gjatë ditës? Në çfarë orarësh? Shiko, unë mendoj... Dhe në rrasë se një person ka mundësi të kryej edhe një pjesë agjerimi, është e këshillueshme? Pa tjetër që është e këshillueshme, por duhet pa tjetër që të marrë një konsult me një këshillues shëndetësor, që të pyesi për problematikën që ka dhe përse do t'a bëj. E para një herë, unë nuk mendoj që ne duhet ta komandojmë, trupi duhet na komandojë ne. Ne duhet të dëgjojmë sinjalet e trupit tonë se çfarë na thot. Unë asnjëherë nuk ushqem në orar. Unë shpesh e ha mëngjesin, ndonjëherë nuk e ha. Disa herë ha në një orë të caktuar, pastaj e shtyj më pas. Pra nuk duhet të jemi kaq strikt dhe kaq të vendosur sikur jemi të robotizuar. Ne duhet të dëgjojmë shifrat e trupit tonë. Kur trupi do të kërkojë ushqim, patjetër që ti duhet të ushqesh. Por mos e te ngopim që ne të harim në atë pikë. Kjo është thelbi. Në qoftë se ne do të ushqemi vaktet, unë mendoj që ka një debat madh. Mëngjesi është vakti më i shëndetshëm ose më i rëndësishëm dhe mëngjesi nuk është. Nga të dyja krahët, po të shikosh studime dhe udhëtimet, të dyja qëndrojnë. Unë them që duhet të gjejmë trupin tonë. Ka njerëz që nuk e përballojnë dot trim pa mëngjes, ka njerëz që duhet rrin pa mëngjes, pa bëjnë atë fasting dhe janë mrekulli dhe janë shumë mirë, madje me vite. Kjo nuk do të thotë asgjë, sepse nuk ka dy trupa njësoj. Ne jemi të ndryshëm. Duke qenë të ndryshëm, ne patjetër duhet i përshtatemi trupit tonë. Pra ne duhet të dëgjojmë trupin tonë për arsyeën e mëngjesit. Në aspektin e drekës që ne duhet të konsumojmë, unë mendoj që minimalisht dreka duhet të jetë më e lehtë nga vaktet e tjera. Ne kemi të kundërtën që e ngarkojmë njerëz zakonisht shumë. Për mendimin tim, duhet të jetë më e lehtë. Unë e kam provuar dhe testuar te qindra njerëz. Në moment që dreka lehtësohet, niveli i problemeve edhe të shëndetit në përgjithësi, por edhe disa problemeve të sëmundjeve fillon dhe bie. Dhe është njeriu është edhe më energjik. Problemi darkës përsëri duhet të jetë është përsëri ha diskutim. Pra mund të konsumojmë nivelin e frutave, mund të konsumojmë një kos me fruta dhe me erza duke futur ndoshta pa kanell, mjaltin apo tjerë tjerë, apo dhe aroret. Këtë mendoj, por gjithmonë do të gjejmë trupin tonë për problemet e ushqimit, sepse unë po dëgjoj shpesh edhe në emisionet ndryshme që vijnë kushte për të ushqyer njëri u shëndetshëm. Duhet të konsumoj këtë, këtë, këtë ose këtë dhe në këto orare dhe duke si ku ne po i fusim njerëzit brenda një burgu të shëndetit. Ashtu si që kam thënë edhe unë të klibër i parë që kam botuar. E qartë, Taldin, shumë faleminderit që ishe me ne. Ishte kënaqësisht, presojmë që të kemë dikuar sa do pak në tek njerëzit edhe tek... Kam besim që po, faleminderit shumë.